Ish-banori Big Brother VIP Albania 4 Jozi ka publikuar këngën e tij më të re me titull Dhimbje, e cila po bën xhiron e rrjeteve sociale për shkak të mesazhit të dyshuar të fshehur. Fansat kanë filluar të spekulojnë se kënga është një dedikim për Loredanën, me të cilën Jozi krijoi një lidhje brenda shtëpisë së famshme. Marrëdhënia e tyre përfundoi papritur dhe pa asnjë dalje publike në çift. Pas incidentit ku Jozi goditi me shpullë Gjestin gjatë një debati të ashpër në Big Brother VIP Albania 4. Një pjesë e tekstit që ka ngjallur më shumë reagime thotë: "Mos i jep kësaj zemre shpresa, i durova një mijë të zeza, dhimbjen kaloje nga vetja, si të vjen me t'u kthy e njëjta." Për momentin as Jozi dhe as Loredana nuk kanë reaguar në lidhje me spekulimet, por fansat mbeten të bindur se kënga është reflektim i ndjenjave të pathëna dhe zhgënjimit pas ndarjes. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.